të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion Plus në këtë intervistë drejt për drejt me ministrin e sapo dekretuar të Drejtësisë, zotin Enkelejd Alibeaj. Zoti Alibeaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Në të vërtetë emërimi i Ministrit të Drejtësisë ka qenë surprizë jo aq për faktin që vinte nga kabineti i kryeministrit, por ndoshta për faktin se nuk i takonte grupimeve politike brenda Partisë Socialiste ose nuk i takonte grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ishte një njeri që kishte zgjedhur në vend karrierës politike atë administrative. Shpresoj që intervista e sotme do të jetë fokusuar në një lloj profilit tuaj, që padyshim pjesa më e madhe e teleshikuesve do jenë kurioz për ta ndjekur, por edhe në problematikën më të madhe që ju keni do të detyroheni të përballen si Ministri i Drejtësisë. Thonë që drejtësia është një nga sektorët më të vështirë, nuk e di se ndani edhe ju të njëjtin mendim. Pak më parë ju thatë Partisë Socialiste, Partisë Demokratike. Atëherë ka qenë lapsusi imi. Okej. A është sektori vështirë? Është vërtet i vështirë. Por që janë vështirësi, besoj të kapërcyeshme. Kapërcyeshme nga një bashkëpunim i gjitha palëve, gjitha forcave motore, të cilat do duan... Që nuk do asnjëherë. Nuk do t'jeni kaq i sigurt. Nuk do t'jeni kaq i sigurt për faktin që drejtësia nuk ka përbërë ndonjëherë dhe nuk besoj të përbërë një argument politik në të cilin palët të kapen fort dhe të varin shpresat e tyre elektorale. Është një arsye mbi palët. Është një arsye mbi palët, është një arsye mbi palët. Nga plagët më të mëdha të shoqërisë shqiptare sot. Pikërisht për këtë. Pikërisht për këtë. Është arsye mbi palët sepse është vërtet një plagë për shoqërinë. Që do të thotë gjithë shoqëria, gjithë shtresat e shoqërisë, si ato që japin drejtësi, si ato që pësojnë jo drejtësinë, tashmë kanë kuptuar se ka ardhur një moment i cili duhet për hir të disa interesave më të larta se sa palëve politike apo partijake, t'japim fund këtij lloj kalvarit të mosbërjes së sistemit. Dhe besoj kjo do të jetë një arsye e cila do të ulë gjakrat dhe do të arrijë në një moment palët të bëjnë një pakt të madh për shqiptarët. Do insistoj më pas, megjithëse jam shumë skeptik ndaj këtyre pakteve, të paktën nga eksperjenca e 17 viteve të fundit, zotë ministër, por pyetja ime parë brenda atij që unë quajta fillim profili juaj, që padyshim është kuriozitet për teleshikuesit. Si ndjeni kur ju thon ministër, kur ju quajnë ministër? Periudha e surprizës më ka kaluar. Që ka zgjatur? Që do të thotë që zgjat gjithmonë në Shqipëri, jam shumë se 3 ditë. Po. Tashmë ka filluar të themi periudha ku më duhet të perceptoj, dhe besoj kanë filluar të perceptoj peshën e përgjegjësisë, dimensionet e kësaj përgjegjësie, dhe të futem me shpejtësi, besoj, në ritmin e punës. Sa vjeç jeni, zoti Alibeaj? 34. 34. Është shumë moshë e re për të qenë ministër? Nuk është moshë e re, po të shohësh atë që quhet traditë juridike në Shqipëri, e cila është shumë herë më e vogël se sa mosha ime e re. Që do të thotë jo më shumë se sa 15 vjet. Sepse minimalisht themi nga viti 94 ka filluar dhe ka ndodhur një revolucion i vërtet, jo vetëm legjislacion, por edhe në vetë traditën juridike të këtij vendi. Që do të thotë që Shqipëria ka sot një prokurore 35 vjeçare, një ministër drejtësie 34 vjeçar dhe një kryetar të Këshillit të Lartë Drejtësisë besoj 38 vjeçar. Në mos gaboj plus minus 1. Që do të thotë mesatarja 35 vjeç. Që do të thotë ka minimalisht 3 njerëz, 3 poste kyçe të drejtësisë, të cilët kanë përfunduar, besoj, jo pa modesti, në mënyrë shkëlqyer fakultetin juridik të Tiranës, 2 prej cilëve kanë përfunduar shkollën e magjistraturës, që është kulmi i studimeve profesionale në jurisprudencë në Shqipëri, që do të thotë në komunitetin e juristëve, jo pa modesti, njihen si njerëz që gëzojnë reputacion të lartë gjithmonë profesional. Do t'i pyes më pas dhe për këtë, por doja të dija diçka më shumë për mënyrën se si ju përzgjodhet për postin e Ministrit të Drejtësisë. Përse kryeministri Berisha ju zgjodhi ju? Besoj do t'ishte një pyetje që do t'ishte me vend t'i drejtoj kryeministrit. Do t'ja bëjnë ati këtë pyetje, padyshim. Kryetarit të partisë, kryeministrit, kryetarit Këshillit të Atëherë po e Ministrave. ndërtoj ndryshe pyetjen. Cila ishte argumenti që kryeministri ju dha juve? Do të më thoni. Atëherë në takimin në momentin kur më komunikoi këtë lloj vendimi, më komunikoi thjesht dhe vetëm që ishte konsultuar me bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë
për këtë vendim, pra që kishte zgjedhur që në vend të ministrit të dorëhequr të caktohesha unë. Ka qenë një komunikim i shkurtër. Ishte të surprizuar këtë moment? Një stepje emocionale të momentit sigurisht e kisha. Duhet të them që me kryeministrin, që kënë e prorimi drejt për drejt në pozicionin cilin kam pasur kontakte dhe biseda pothuajse të përditshme, disa herë edhe 2 herë në ditë. Do të thotë, kontaktet dhe thirrjet që më ndodhin me kryeministrin ishin kaq të shpeshta sa një thirrje më tepër apo më pak nuk mund të më lindte asnjë lloj ideje. Po shkonit për një punë të përditshme në zyrën e tij. Dhe kam filluar të shpjegoj një punë të përditshme që sigurisht kisha ato ditë. Dhe dolet nga zyra si Ministri i Drejtësisë. Dhe dola nga zyra me propozimin të thënë në mënyrë të qetë nga ana kryeministrit, bashkë me të thënë në mënyrë të heshtur, besimin e tij që unë do të mund të kryja me sukses një detyrë tillë. A pati në një moment që patë stepje? A pati në një moment që reflektuat dhe menduat që ndoshta nuk e bëni dot të punë? Atëherë, një njeri racional do të mund ta mendojë gjithmonë këtë gjë. Që nuk do të mund ta bëja dot gjë, nuk do të mund ta bëja këtë s'mund ta them. Që do të kisha vështirësi sigurisht. Mund të them këtë që unë, si shumë jurist, të cilët janë futur prej kohe këtij zanati, e mendoj gjithmonë veten në postin e atij që të mund të ndryshojë diçka në sistem. Sistemi i cili përfshin jo thjesht dhe vetëm sistemin e gjyqësorit apo të prokurorisë, por edhe shumë deg edhe periferike të këtij sistemi të madh. Dhe sigurisht kur t'jepet një mundësi e tillë për të bërë sado pak, në këtë është një rast i mirë. Të gjithë juristët, po t'i pyesësh, kanë gjithmonë ide të pashteshme se si mund të bëhet sistemi. A funksionojnë apo jo, është tjetër gjë. Në momentin kur të t'jepet ky rast, dhe t'jepet një rast real, atëherë duhet fillosh dhe të ridimensionosh dhe konceptet. Dhe kjo t'jep një lloj stepje gjithmonë emocionale atë moment. Pa i hyrë analizave që ju mund të keni bërë më pas momentin e parë, cila ishte arsyeja më e fortë që ju bënte të mendonit ose të hezitonit për postin? Arsyeja më e fortë. Ka një gjendje afër miranes të sistemit. Të sistemit gjyqësor dhe të prokurorisë deri në këtë moment. Që do të thotë, kjo do të përbën dhe vështirësi më të madhe të çdo kujt ministri i cili do të caktojë në këtë vend. Kështu që ky ishte arsyeja. I kam kërkuar propozuesit dhe kryeministrit njëkohësisht bashkëpunimin e tij, dhe ky ka qenë kushti më i madh cilin i kam kërkuar, ma ka ofruar pa kufi. A pati në një moment që të mendonit që befas po hynit mes një ingranazhi, s'do doja ta quajte bluers, po mjaft problematik brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku grupe rivale përplasen për këtë post? Ju i quani grupe rivale. Rivalen politik është krejtësisht normale, nuk po... Jo, i quani ju. Po. Është normale një situatë. Po i quaj grupe konkurrente. Nuk di se sa e vërtet është kjo në rastin konkret. Shtypi komenton faktin që ju përzgjodhet pikërisht për këtë arsye, për të shmangur përplasjet midis grupeve brenda Partisë Demokratike. Unë besoj se e njoh jo pak themi mjedisin politik dhe partijak. Kam pas fatin të jem afër identiteteve më të mëdha politike të Partisë Demokratike, të qeverisë dhe të maxhorancës, dhe mund t'ju them me bindje që nuk bëhet fjalë kursesi për grupime apo korrente. Bëhet fjalë për? Bëhet fjalë për këndvështrime të ndryshme të parit të metodës apo mjeteve për të arritur ato që quajnë qëllimet përbashkëta. Që konkurrojnë ose përplasen për të implementuar secili grup. Për të arritur në ato që quajnë qëllimet përbashkëta të një maxhorance, të filluara që nga korriku i 2005-s, që besoj do të çojnë me sukses në 2009. E sigurisht, të këndvështrime të ndryshme që vinë për shkak edhe të identiteteve dhe të individualiteteve që ka kjo parti, kjo maxhorancë, për shkak edhe të peshës së madhe dhe detyrimeve të mëdha të vëna nga perëndimi dhe nga vetë populli dhe nga vetë elektorati, sfidave të mëdha që pret janë fare normale. Dhe besoj për bën atë dinamik të brendshme një parti. Dhe kjo duhet gëzoj njerëzit. Mos më thoni që grupi parlamentar i Partisë Demokratike është shumë i gëzuar për zgjedhjen tuaj si ministër, zoti Alibeaj. Atë grupi parlamentar i Partisë Demokratike
duhet tjetë shumë i gëzuar për zgjedhjen e një njeriu, dhe këtu po flas thjesht dhe vetëm konsiderata personale, i cili në 2005 kaloi shumë nga deputetët e tij në kontenciozin elektoral. Duhet tjetë shumë i gëzuar sepse nga një ranë unë jam një nga prurjet e Komitetit të Orientimit të Politikave. Ishte një gjithë e dinë se çfarë ishte dhe çfarë solli. Jam një nga bashkëpunëtorët, themi, të hershëm dhe natyral të Partisë Demokratike, kohë më parë. Dhe besoj, unë kam arritur që në marrëdhëniet me të gjithë antarët, jo vetëm të grupit parlamentar i cili përbën thelbin e majorancës, por dhe me elementë të tjerë të kësaj të Partisë Demokratike, apo qoftë edhe të aleatëve, kam arritur të krijoj marrëdhënie respekti, marrëdhënie reciprociteti në këtë rast. Mund të them këtë që personalisht nuk kam perceptuar asnjë sinjal të tillë. Është ende herët. Mbas. Doja të pyeta cilat kanë qenë raportet tuaja me ministrin paraardhës, me zotin Rusmali. Kanë qenë dhe janë. Po. Dhe do të jenë. Kanë qenë atëherë e para? Kanë qenë marrëdhëniet bashkëpunimi të hershme. Sa të hershme? Të themi që mbas vitit 2001. Po që kanë arritur një lloj niveli konsistence, sepse njohja ime me zotin Rusmali ka qenë më hershme. Sigurisht ka qenë një marrëdhënie bashkëpunimi, të themi në vitin 2003, gjatë kohës ku unë bëja përfaqësimin e subjektit politik dhe kandidatëve të Partisë Demokratike në rastin e zgjedhjeve parlamentare, gjatë vitit 2004 në rastin e reformës elektorale, ku bashkë me të u ai si pjesë politike dhe unë si pjesë teknike, kemi bërë pjesë në grupin e ekspertëve teknik të OSBE-s për reformimin e kodit zgjedhor, po kështu edhe në vitin 2005. Domethënë është një marrëdhënie e hershme bashkëpunimi. Aktualisht shumë të mira. Shumë të mira. Dhe besoni se do të jenë tilla? Kam garancinë nga ai që do të kem të tilla. Cila është karriera juaj? Nga cili qytet vini? Ku keni studiuar? Si keni mbritur deri në paradhomën e kryeministrit? Po quaj paradhomë departamentit. Atëherë, po e filloj që nga momenti daljes tim në dritë. Kam lindur në vitin 11 shtator, në muajin shtator në datën 11 të vitit 1973. Kam lindur dhe më duhet ta them, kam lindur në një kamp internimi në fshatin sektor Seman të Fierit. Prindërit e mi ka qenë të internuar që prej vitit 1950. Atëherë, prindërit e mi, si nga ana e babait ashtu dhe nga ana e nënës, ka një prejardhje prej një klase të pasur, themi të para vitit 44, me pasuri të mëdha. Përveç kësaj, ka pasur, unë kam gjyshin edhe xhaxhan tim të cilët janë vrarë gjatë luftës. Nga ishte prejardhja juaj? Nga cili rreth i vendit? Atëherë nga rreth i Mallakasës dhe i Beratit, në rastin e nënës. Kam filluar shkollën. Janë vrarë gjatë luftës në çfarë pozicion? Atëherë, një gjyshi im ka qenë një nga drejtuesit e formacionit politik të atëhershëm balli kombëtar, po ashtu edhe xhaxha im. Është vrarë në rrethin e Skaparit. Në vitin 1943. Keni lindur në 11 shtator 1973 në një nga zonat e internimit, po quaj në Seman të Fierit. Si ka qenë jeta juaj e pasme? Atëherë kam vazhduar shkollën deri në moshën 12 vjeç dhe në vitin 1987 jam detyruar të largohem nga i vend. Jam detyruar për arsyen sepse me arsye fare thjesht nuk më jep në shkollë. Mundësitë e mia për të shkolluar në atë rast ishin të pamundura. Dhe për shkak edhe të një mundësie të vetme që unë kisha në Tiranë, të një farefisit tim, jam vendosur në 87-ën në Tiranë, për shkak se edhe në Tiranë kur regjimi po bëj pak më liberal, duke ardhur më liberal dhe Tirana duke qenë një qytet i madh
Megjithëse mund të humbisi. Dhe aty pësova, po kjo është histori tjetër, pësova një lloj përndjekje të vogël. Vazhdova klasën e 8 në Tiranë, në shkollën 10 Korriku. Mbas klasës 8 kam vazhduar gjimnazin Qemal Stafa dhe mbas gjimnazit kam vazhduar fakultetin juridik. Në vitin 97 kam mbaruar fakultetin juridik. Fati i madh dhe disa persona të tjerë që në atë rast, që në vitin 96 ishte dalë ligji për shkollën e magjistraturës dhe kam qenë brezi i parë, i cili fitova në konkursin e bërë për atë rast. Në 1997. 97. Po, dhe u diplomuat në? Dhe jam diplomuar në vitin 2000. 2000. Domethënë në përfundim të shkollës së magjistraturës. A është e vërtetë që ju keni refuzuar të shkoni atje ku u emëruat mbas mbarimit të shkollës? Po. Përse? Kam refuzuar duke dhënë dorëheqjen. Atëherë, thash ishte fat i madh për mua fitimi i shkollës së magjistraturës. Ishte rasti i parë që të bëhej një shkollë, që të bëhej një konkurrim i tillë dhe të bëhej një shkollë e tillë e cila do të specializonte jurist në dy profesionet më pikante, prokuror dhe gjyqtar, dhe unë kam zgjedhur në rastin e gjyqtarit në atë kohë. Jo pa modesti, them që në rastin e konkurrimit u kam dalë i pari, brezin e parë. Ligji në atë kohë parashikonte që rezultatet do të ishin ato të cilat do të përcaktonin edhe karrierën e mëtejshme, gjë që nuk ndodhi në rastin tim. Përse nuk ndodhi? E kam fare të qartë sepse nuk ka ndodhur në atë rast. Përse? Gjatë kohës që kam qenë në stazhin profesional, keni parasysh që në vitin e 3 të shkollës. Në stazhin profesional do të thotë gjyqtar me drejta dhe privilegje të plota. Më ndodhi që të kisha disa gjyqe të cilët kishin edhe konotacion politik në atë kohë. Keni parasysh periudhën 99-2000. Ma përmendi njërin për këtyre gjyqeve. Atëherë, njëri prej gjyqeve ka qenë rasti i famshëm i vjedhjes Floridit, i Thesarit. Një tjetër ka qenë rasti i 14 shatorit, një mas sigurimi për një nga themit pandehurit në asaj kohe. Të cilët, gjyqe të cilat nuk morën atë vendim përfundimtar të dhënë nga unë, siç mund të kërkohej nga disa segmente të asaj kohe. Koha më dha të drejtë, dhe për këtë jam krenar. E sigurisht në përfundim të shkollës, fatkeqësisht për mua emërimi im ishte në skrapar. Do të thotë, nuk u ndoq kriteri i dhe pavarësisht se pse nuk shkuat aty ku i caktuan. Dhe nuk shkova sepse që në momentin e zgjedhjes shkollës dhe gjatë gjithë kohës kam pas dëshirë të madhe që të isha në sistem, por të isha në sistem për të ndjekur një karrierë. Dhe mohimi i kësaj të drejte tregoja të në skrapare nuk do të thotë mohosh drejtën e karrierës. Jo, të shkosh në skrapar nuk do të thotë të mohosh as të drejtën e karrierës, sepse ata njerëz meritojnë të njëjtën cilësi drejtësi dhënie si dhe në mes Tiranës. Por nuk mund të mohoje një njeriu të drejtën që ai të aspironte për të rritur profesionalisht, për të arritur në nivele më të larta e tjerë. Morali i ngjarjes time ishte i tillë, një gjë e tillë nuk do të ndodhte. Dhe keni parasysh që në një sistem i tillë, të cilit i mungon një nga thelbit ose një nga shtyllat identifikuese të siç është sistemi i karrierës, vuan në rënd. Kjo është një nga arsyet, ose themi, kjo është një marrëdhënie ime drejt për drejt me sistemin, që unë besoj se do duhet ta fus apo ta inkuadrojnë atë që do të quhet reforma në drejtësi. Në 2000 keni refuzuar të shkoni aty ku ju caktuan, për padyshim keni humbur dhe atë fillimin e karrierës tuaj. Cili ka qenë angazhimi juaj nga viti 2000 deri në vitin 2005 kur keni shfaqur në me njëherë marrëdhënies time dorëheqje, dhe duhet ta saktësoj dhe është dorëheqjen, pavarësisht se ndodhi diçka tjetër, Këshilli i Lartë i Drejtësisë në atë rast nuk më pranoi dorëheqjen e çuditshme, vendosi shkarkimin tim, po më pas me anë gjykatës lartë rivendosa të drejtën. Menjëherë mbas dhënies së dorëheqjes, unë fillova të ushtroj profesionin e avokatisë, pranë dhomës kombëtare dhe pranë dhomës së avokatëve të Tiranës. Pra për 4 vjet keni qenë avokat. Nga viti 5 vjet. Dhe si nga viti 2000 deri në vitin 2005. Po sigurisht një avokat, një profesionist i lirë ka qenë kësaj kohe apo më parë me afrimin e Partisë Demokratike? Afrim. Ose lidhja juaj me Partinë Demokratike? Duke konsideruar themi preardhjen e time dhe të familjes time, nuk ishte asnjë dyshim që unë do t'i përkisja themi krahut të djathtë. Ishte një lloj zgjedhje po. Institucionalisht themi afrimi i parë ka qenë që në moshën 18 vjeçare kur kam votuar. Kjo sigurisht kuptohet. Por
thash, në mënyrë konsistente kanë qenë pas vitit 2001, ato çfarë unë thash më përpara, pjesëmarrje aktive dhe dhënie kontributi modest, ai që besoj të gjithë e dinë, domethënë, pozicionin tim në gjithë kontencioset elektorale. Dhe si keni hyrë në COP më pas? Si ka ndodhur? Si të gjithë të tjerët ishte ftesa e kryeministrit, edhe për mua. Sigurisht kisha njohje edhe të tjerë. Kryeministri. Do të thënë kryetarin atëhershëm të Partisë Demokratike. Njohja ime ishte të themi si pjesëmarrës i grupit ekspertëve teknik në pranë OSBE-s në vitin 2004. Sigurisht kisha njohje edhe më para të themi që në vitin 2003 me pranë KQZ-s dhe kolegjisë dorë të gjitha rastet që unë ndoqa. Më konkret tash u bë në vitin 2004 kur ishte një moment klu, themi, i reformës elektorale dhe që do të parashikonte, do të përcaktonte dhe fatet e betejës elektorale më vonë. Që në atë moment kanë qenë, themi, lidhjet e mia, më vonë pata ftesën e kryetarit të Partisë Demokratike, cilën e pranova dhe duke njohur të gjitha, duke bërë një... U bë antar i Komitetit të Orientimit Politikave. A mendoni që ky organ funksionoi vetëm deri në zgjedhje, zoti? Jo. Alibeaj? Unë besoj dhe nga bisedat që kam pas dhe me antarët e tjerë të Komitetit të Orientimit Politikave, besoj se kryeministri, kryetari i atëhershëm, ka qenë shumë i pastër, shumë i qartë dhe shumë fair në marrëveshjet që bëri me të gjithë antarët. Si ka qenë fair, si ka qenë i ndershëm? Në kuptimin që ka kërkuar prej tyre pjesëmarrjen e tyre, po, hapi partin ndaj këtyre individëve, u tha që kontributi juaj është ai që i cili do t'ju jap dhe do të shpërblehet në një farë mënyrë nesër nëse vinë në pushtet. Ka qenë harres thoni ju. Unë unë të jap ca shifra fare thjeshta. Ka qenë 38 antar të Komitetit të Orientimit Politikave. Prej të cilëve vetëm 6 prej tyre sot nuk ndodhen në pozicione drejtuese dhe të larta të ekzekutivit apo të legjislativit. Prej të cilëve vetëm 6, prej të cilëve vetëm 2 nuk kanë mundur, sepse të tjerët vetëm me dëshirën e tyre janë larguar për zgjedhje profesionale. Antarët e Komitetit të Orientimit Politikave i kenë parlament, i kenë qeveri, i kenë dhe pranë kabinetit. Pra kanë ruajtur të gjithë profilin e tyre, profesional dhe politik. Janë ruajtur të gjitha pritshmëritë dhe jo çfarë është thënë momentin kur janë fillur. Në momentin e bërjes publike të Komitetit të Orientimit Politikave, por edhe më pas zoti Alibeaj, ka pasur xhelozi nga strukturat tradicionale të Partisë Demokratike. Po e quaj xhelozi normale për arsyet një strukture e cila prej 8 vitesh kishte provuar një nga opozitat më të vështira në Shqipëri dhe befas, po nisem aktualisht. Me që ju niset me shifra, po ju them me shifra. 3 antarë të kabinetit, 4 nëse do fuzë do zotin Ruli, po do doja ta ndaja sepse është një nga themeluesët e Partisë Demokratike dhe ka një kontribut tjetër. 3 nga ministrat aktual të kësaj qeverie vinë nga kopi. Ju, zonja Bregu, cilën do të thoshat parë se shfemër, dhe zoti Basha. Ndërkohë që duket se grupi tradicional i Partisë Demokratike ka shumë pak përfaqësim. Atëherë unë mund t'ju jap vetëm eksperiencën time personale. Po. Ju thash njohja me strukturat dhe bërja pjesë në këto struktura për mua ka qenë më e hershme, themi se një pjesë e madhe e antarëve të Komitetit të Orientimit Politikave. Kam pasur dhe kam marrëdhënie shumë të mira me gjithë atë pjesë që ju e vojquani, unë nuk do të konsideroj atë tillë, themi pjesa ekzistuese në atë kohë dhe pjesën e prurjeve të reja. Gjithmonë gazetarët kanë një këndvështrimi të ndryshëm nga njerëzve që merren me politikë, edhe për kategorizimin e grupeve. Po kjo nuk do thotë që është faktiku dhe reali. Kjo do thotë që gazetarët nganjëherë janë më të informuar se ata që janë vetë në politikë. Ose duan që të ndodhin ajo çfarë ata shpresojnë. Ose e diktojnë, mund të jetë dhe kjo. Mundet. Po. Shifrat që ju thoni, nuk është çështje shifrash. Ju më referuat shifrave dhe unë kalkulova në moment. Edhe ju pat shifrat e qeverisë. Atëherë, pjesëmarrja nuk tregon gjë. Është vizioni dhe është ajo çfarë tregojnë individualisht secili nga antarët e kabinetit apo të qeverisë dhe kontributi që jep secili. Kjo shifër është shifra e momentit. Në filloni bën llogarinë që nga 2015 dhe të prisni deri në 2009. Atëherë po i kthejmë një logjike tjetër dhe është pyetja e fundit para se të kalojnë në spotet publicitare për pak pushim dhe të rikthejmë pjesën e dytë. Nuk po i quaj numra, nuk po i quaj përfaqësues të kopit, nuk po i quaj asgjë. Po i quaj modeli i përfshirjes në qeveri.
Kemi një grupim politik që ka një karrierë normale, përmes zgjedhjes deputet, përmes ecjes, përmes një lloj angazhimi afatgjatë brenda Partisë Demokratike, duke shkuar drejt një karriere që gjithë secili e synon. Dhe kemi një grupim dytë, përmes kopit, i cili brenda 6 muajsh angazhim pranë Partisë Demokratike ose në ndihmë Partisë Demokratike ose brenda Partisë Demokratike arrin të bëhen ministër. Po ju marr dy shembuj, zonjën Bregu, zotin Basha. Asnjëri prej tyre jam i sigurt 6 muaj përpara zgjedhjeve nuk mendonin që do kishin një karrierë politike dhe që do ishin ministra. Befas, një ditë zgjohen ministra. A mendoni, nuk po e paragjykoj këtë, po a mendoni që këta e kanë justifikuar zgjedhjen e tyre ministra? Antarë të kabinetit, po them. Sepse çdo gjë funksionon përmes një karriere normale. Po. Shqipëria Jo domosdoshmërisht politike. Jo domosdoshmërisht politike, por karriere normale. Duhet publike. Jam dakord që duhet të jetë publike. Pra njëri duhet të ketë. Jo se s'ka shumë raste të tjera Shqipëria të ngjashme, por po themi për një normalitet. Po pra. Thashë që duhet të jetë publike dhe jo domosdoshmërisht politike. Do të ishte më mirë që të ekzistonte dhe të ruheshin konturet e karrierës politike. Në këtë mënyrë njerëzit ata të cilët nuk kishin aspirata politike do të orientoheshin më mirë dhe do të orientonin sjelljen e tyre në këtë rast. Për sa i përket nëse kanë justifikuar apo jo qenien në qeverim, thatë. Kabinet. Ju i keni ndjekur nga afër? I kam ndjekur nga afër dhe më duket që krahasimisht me gjithë anëtarët e tjerë të qeverisë janë në të njëjtat nivele dhe nuk ka asnjë lloj disbalancimi apo diferencimi. Për më tepër është një model, më besoj që pëlqehet, themi, paktën deri tani nuk ka filluar që të ketë sinjale negative në këtë rast. Atëherë shkëputemi pak sekonda me spotet publicitare, rikthehemi sërish për pjesën e dytë të kësaj interviste me ministrin e sapo zgjedhur Drejtësisë, zotin Enkelejd Alibeaj, i cili është ndër tjera ka bërë dhe betimin vetëm ditën e shtunë, mos gaboj? Të dielën. Ditën e diel, pra ka bërë betimin pranë presidentit të Republikës, zotit Bamir Topi. Rikthehemi sërish pas pak çastesh. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë intervistë me ministrin e ri të Drejtësisë, zotin Enkelejd Alibeaj, i cili është dekretuar disa ditë më parë dhe ka bërë betimin pranë presidentit të Republikës ditën e diel. Do doja të diskutoja tash për disa çështje që lidhen me angazhimin tuaj, por edhe me angazhimin që keni pasur, jo vetëm konkretisht, por edhe në vazhdimsi pranë kabinetit të kryeministrit. Që për vitin 2005 ju keni punuar pranë tij, cili ka qenë angazhimi konkret që ju keni pasur? Po. Prej tetorit, saktësisht 17 tetorit 2005, unë kam qenë angazhuar si drejtor i Departamentit Kontrollit Brendshëm Administrativ dhe Antikorrupsion pranë Këshillit Ministrave. Cila ishte puna e kësaj? Strukturë e krijuar për herë të parë nga kryeministri, funksioni i cilës do të ishte kontrolli financiar dhe juridik i gjithë strukturave nën ekzekutiv. Kontroll me diapazon shumë i gjerë. Shumë e gjerë, shumë e larmishme, shumë delikate. Ju merreshit dhe me ankimimet që bëheshin në rastet konkrete? Unë merresha ekskluzivisht me gjitha ankimimet që bëheshin dhe paraqiteshin pranë Këshillit Ministrave dhe Kryeministrit në të gjitha mënyrat e mundshme të aksesit. Përfshi dhe mesazhet që merr zoti Berisha? Sigurisht. Dhe ju siguroj që merr shumë dhe ju siguroj që u kushton të njëjtën rëndësi dhe seriozitet të gjithave. Sa mesazhe merrte kryeministri? Atë mund që lidheshin me këtë çështje, çështje, po ato që lidheshin me akuzat ose me denoncimin e rasteve të korrupsionit, abuzimit dhe këto jo. Çdo ditë mund të merrja mesatarisht 5-6 mesazhe. 5-6 mesazhe çdo ditë. Dhe ju arrinit verifikonit vetëm këto? Nuk llogarisim ankesat që vinë në formë të shkruar, ankesat që vinin në numrat jeshil pranë Këshillit Ministrave. Dhe sa veta kishit ju për to? Atëherë, departamenti përbëhej nga 10 individ, jurist dhe ekonomist. Do një thoni a mund dhe a... Ky ishte thelbi pyetjes time. Atëherë, në fund ditës kam arritur në konkluzion që gjitha ankesat konvergojnë në 2 ose 3 sektor kryesor administrativ, që janë fatkeqësisht hipotekat, prokurimet, gjithë procedurat e prokurimit, kthimi dhe kompensimi i pronave. Sigurisht ka pasur shumë dhe përsa i përket sistemin gjyqësor. Po për shkak të pamundësisë ligjore, bënin thjesht një transpozim të tyre pranë Ministrisë Drejtësisë, e cila duhet i ndiqte, sepse nuk mund të... A kishte raste që këto mesazhe ose këto ankesa ishin false? Ose abuzive?
njerëzit krijuan gjatë kësaj kohe një pritshmëri të lartë nga ana e kryeministrit. Për shkak të trajtesës dhe rëndësisë që i kushtonte kryeministri. Ka pas raste njerëzit edhe pa ndodhur fakti vinin njoftonin kryeministrin për këtë punë. Ç'do të thënë pa ndodhur? Që do të thotë, duke pasur gjithmonë frikë që mund të ndodhte diçka, merrnin masa para prakit. Cila është çështja ose problemi më, s'do doja ta quaj spektakolar, po më i qëndësishëm që ju keni ndeshur gjatë punës 2 vjeçare për kësaj strukture? Sinqerisht, zoti Feuziu, nuk mund të them sot mbas 2 vjetësh. Që ka befasuar ju vetë më shumë? Në një problem që më befasonte, sepse cili ju ka goditur, po përdor një fjalë tjetër më shumë. Nuk di të identifikoj një. Nuk ka një rast mjësimori rastësh? Sepse ka qenë një punë dhe kanë qenë me qindra, nuk po them me mira, qindra kontrole të kryer në vit, të cilave vetë kryeministri dhe përpasoj edhe vetë departamenti dhe struktura përkatëse i kushtonte të njëjtën rëndësi dhe seriozitet. A kishte besim tek ju kryeministri? Ditën që më ofroi përzgjedhjen këtë djesër. Kam perceptuar, nuk më tha, kam perceptuar që kishte, themi, një ndjenjë besimi tek unë, për cilën nuk mund mos jem krenar. Po. E thënë nga një njeri si ai. Dhe besoj kjo është ndjenja e besimit dhe vetëm kjo. Ajo çfarë bëri, do që të kisha marrëdhënie më se normale me kryeministrin e një vendi. Zoti Alibeaj, nëse unë ju pyes, duke shpresuar dhe një përgjigje sinqert, a është e vështirë të punosh me Berisha? As pak. Ç'do të thënë as pak? Të gjithë njerëzit që kam takuar, të cilët kanë gjithmonë këtë perceptim për kryeministrin, i kanë thënë, ky është thjesht dhe vetëm një perceptim. Nëse arrin një ritëm pune me atë çfarë kryeministri vet, i cili është në kufite mbi njerëzores. Nëse ke një gjatësi valet konceptimit. Mund të punës njëtë me Berishën, është e pamundur. A pra, mund të afrohesh. Atëherë, unë kam mundur dhe kam punuar, themi, jam përpjekur të punoj orar pa orar, gjithmonë duke ju përgjigjur gjithë thirrjes ti në çdo kohë për punë, për çështjet e punës. Por kryesorja është, nëse arrin të jesh në një gjatësi vale me konceptet e tij, marrëdhëniet e punës lehtësohen në mënyrë të habitshme. Është njëri i cili ka një pozicionim dhe trend të konceptimit të njëjtë me moshën time. Dhe t'ju bëj një pyetje pak më ndryshe, cila është e meta më e madhe e tij? Punon shumë. Punon jashtëzakonisht shumë. Kjo është e meta? Kjo është e meta. Një nga kartat kryesore me të cilat Partia Demokratike ka ardhur në pushtet ka qenë lufta kundër korrupsionit. A mendoni që kjo kartë është konsumuar pa u realizuar? Jo, as pak. Tjetë konsumuar as pak. Si premtim, po them se konsumuar luftë. Është gjë që s'konsumohet asnjëherë, si premtim elektoral. Jo. Atëherë, a është konsumuar apo jo? Kjo nuk mund të jetë çështje opinioni. Më fal, nuk ka asnjë konotacion me emisionin. Të referohemi fakteve. Ajo që quhet luftë kundër korrupsionit e marrë që në 2005-ën është konkretizuar, të themi, në 2 momente kryesore. Në një reformë me dimensionin shumë të madh rregullatore, me një reformë e cila ka përfshirë të gjitha proceset e dhënies së shërbimit të administratës. Keni parasysh që ka disa iniciativa tashmë të egzauruara, të përfunduara, të thjeshtimit të licencave, të dhënies së shërbimit, a kanë qenë duke ndryshuar problemi? Do dalë dhe aty. Pra, ky është elementi i parë. Keni parasysh që së fundmi janë futur dhe janë ndërmarrë iniciativa të cilat janë referuar edhe i teknologjisë informacionit, të cilat janë, besoj fjala e fundit, dhe që nuk kanë nivele të krahasueshme edhe në vendet perëndimore.
Ky është elementi i parë. Pra nuk mund të kërkosh luftë kundër korrupsionit në qoftë se nuk krijon një bazë normative cilësore për të ofruar shërbimet. Së dyti është ajo që quhet luftë ose veprimtari operacionale kundër praktikave korruptive. Rasti i krijimit të strukturave të posaçme të specializuara, siç mund të ishte rasti i departamentit i cili nuk ka drejtuar, apo zyrave pranë Ministrisë Brendshme. Ajo e pastrimit parave. Kjo është elementi i dytë i cili është bërë tashmë. Departamenti që ju drejtoni, ka ekzistuar dhe më parë kryeministri? Jo me këto funksione. Mund të bëj thjesht një krahasim të vogël, ka pas qenë një drejtori kontrolli, e cila në momentin kur unë jam vendosur si thjesht për kronik, në momentin kur jam vendosur si drejtor, ka pas bërë vetëm 3 kontrolle, nuk po them se cilat, ndërkohë që një departament i tillë vetëm të themi në 2 vjet, 2005, aq sa që ishte dhe 2006, ka bërë dhe ka depozituar pranë institucionit prokurorisë 127 dosje me mbi 150 zyrtar të mesëm dhe të lartë të kallëzuar penalisht. Dhe të vazhdojmë atje ku a ka apo jo shifra. Ti referohemi atyre të cilët konsiderohen asnjanës në vlerësimin e elementeve të arritjes ose të mosarritjes luftës antikorrupsion. Transparency International. Në 2005 ka qenë indeksi korrupsionit 2.4, 2.6 ka qenë në 2006, 2.9 në 2007. Që do të thotë, në qoftë se ne kalojmë dhe ruajmë këtë ritëm, do të jemi më së përmirësi. Atëherë, a nuk ishte shumë i madh premtimi fillestar? Unë besoj se ritmi është goxha i mirë. Të kesh ritëm me rritje mbi 10% të indeksit të luftës kundër korrupsionit, besoj do të jetë fare i kënaqshëm. Zoti ministër, a keni menduar ndonjëherë ose a keni analizuar ndonjëherë me që korrupsioni ka qenë fusha me cilën jeni marrë ose parandalimiti, fusha me cilën parandalimin dëshkimiti, fusha me cilën jeni marrë në sistematike 2 vitet e fundit, a keni arritur ndonjëherë në përfundimin cili është mekanizmi kryesor që vën lëvizje këtë fenomen në Shqipëri? Është e thjeshtë. Së pari do të them atë çfarë nuk është dhe çfarë nuk do doja ta pranoja të ishte. Nuk ka të bëjë as pak me ndonjë disfunksion të shoqërisë shqiptare. Çfarë është? Nuk është sëmundje e shoqërisë shqiptare. Nuk është, por ka për masa shumë të mëdha. Mund të ketë për masa shumë të mëdha, sepse ka presion më të madh nga individët për të marrë shërbime, ka cilësi shumë të dobët të legjislacionit për të ofruar dhe ka procedura mbytëse, mbi gjitha ka përqendrim të pushtetit tek individi. Në qoftë se do të futej, do të eliminoheshin procedurat dhe do të shpërndahej ai që do të quhej pushtet në dhënien e shërbimit publik. Në qoftë se do të krijoheshin elemente të transparencës, në qoftë se do të krijohen elemente të aksesit publikut ndaj të drejtave të tyre, të krijohet një sistem ankimi, dëgjimi të këtyre ankesave dhe dhënia përgjigjje në mënyrë efektive, këto janë mjetet dhe instrumentat me të cilat mund dhe duhet luftohet korrupsioni. Dhe ka iniciativa konkrete, ligjore dhe strukturore nga ana e qeverisë. A mund thuhet që korrupsioni është problem shumë i madh në sistemin gjyqësor? Atëherë, është i madh, dhe ky është mendimi im, bindja ime, është i madh jo për shkak të përmasave, është i madh për shkak se sistemi gjyqësor është sistemi i cili jep fjalën e fundit ose është shpresa e fundit e individëve. Dhe për këtë fakt është më i ndjer nga ana e individëve. Është garancia e çdo shoqërie. Sigurisht pra, duke qenë se është garancia e shoqërisë, duke qenë se shpresa e fundit e tyre qëndron ke sistemi gjyqësor, për këtë arsye korrupsioni në sistemin gjyqësor vret më tepër. Si e shpjegoni faktin që meqense ky korrupsion është më evident ose më i afishuar, po e quajmë më i madh sipas jush, ndoshta unë kam mendim të ndryshëm. Si shpjegohet fakti që ndërkohë që ka pasur arrestime të zyrtarëve të lartë politik, ka pasur arrestime të nënpunësve të lartë të administratës, ka pasur arrestime të nënpunësve të administratës tatimeve, taksave, nuk ka pasur asnjë gjyqtar të arrestuar për korrupsion. Ju thatë nëpunës politik, të tatimeve,
të organave. Dhe të administratës, nivellet lartë të administratës. Pra të administratës. Është shprehja më energjike e mbajtjes së premtimit të Partisë Demokratike dhe të kryeministrit në vitin 2005, që do të fillonte nga vetja. Po, e vërtetë është, por ata që arrestohen lirohen me njërë nga gjykata pak më pas, dhe unë i pyeta për gjykatat. Atëherë, ka një shpjegim. Qeveria është përgjegjëse për atë çfarë ajo ka marrë përsipër dhe çfarë kontrollon. Sistemin ekzekutiv dhe administrativ. Ju dy dini fare mirë që sistemi gjyqësor, për shkak të balancimit kushtetues dhe të termave kushtetues, i janë atribuar me vend elemente imunitar, nga ndërhyrja apo nga influenca politike dhe administrative. Elemente të cilët për mendimin tim janë keq kuptuar në këtë moment. Sepse dhe strukturat përkatëse monitoruese të deri tanishme, si ka qenë prokuroria apo Këshilli i Lartë i Drejtësisë, nuk është se kanë bërë maksimumin. Dhe ju mendoni që më pas do funksionon më mirë? Ndërgjegjësimi i elementeve përbërës të këtyre organeve. Rifreskimi do ta quaj unë. Rivendosja e individëve të cilët nuk ka asnjë lloj lidhje me praktikat më të këqija korruptive apo keq menaxhuese, janë një garanci dhe një bazë e mirë për një fillim të mbar dhe vazhdim të suksesshëm. E njihni prokurorin e re, zonjën Rama? E njoh. Prej sa vitesh? Juristët e mirë njihen midis tyre. Prej sa vitesh? Atëherë, zonja Rama ka përfunduar dhe ajo shkollën e magjistraturës, një brez pas meje. E njoh që prej vitit 1998. Është realisht një jurist e mirë? Është realisht një jurist e shumë e mirë. Është realisht një juriste e panshme? Është realist një tillë, sepse mund t'ju jap edhe rastet. Jo, nuk dua. Dhe po kërkoj opinionin tuaj. Është e tillë. Është e tillë sepse unë besoj, zonja Rama ka qenë, dhe besoj kjo është pikpyetja e madhe të cilët analistët mund t'i bëjnë vetes, a ka qenë një njeri i tillë përballë sfidave dhe presioneve dhe presioneve. Po pikërisht e kryeprokurores. E kuptova. Besoj se është e aftë, sepse ka treguar një gjë të tillë. Kam pasur fatin të kem qenë një nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike në rastet e gjykimeve pranë kolegjit zgjedhor, antare së cilës zonja Rama ka qenë, që nga viti 2005. Dini që ka një kolegj zgjedhor i cili gjykon të gjitha. Dhe në të gjitha çështjet gjyqësore ku zonja e mësipërme ka marrë pjesë, mund të them që ka qenë çështjet të gjykuara më profesionalisht dhe vendimet më të përgjegjshme dhe më ligjore. Mund të ketë qenë më profesionalisht apo më në favor të Partisë Demokratike? Jo, më profesionalisht. Më profesionalisht. Avokatët dhe njerëzit dinë se kur profesionalizmi mbizotron edhe pse mund të humbi një çështje. Mund ta përballoj këtë punë? Këtë detyrë po që bëj? Ka të gjitha premisat për të arritur suksesit. Një nga problemet që ju përmendët, sepse sistemi gjyqësor i cili varet, ose ka lidhje me Ministrinë e Drejtësisë, ka problemin e tij, por ka dy sektor që i përmendët dhe vetë si boshtet ku ka pasur më shumë akuza për korrupsion, hipotekat dhe kthimi i pronave. Varen të dyja nga ministria që ju drejtoni. Me gjithë përmirësimet e kohëve të fundit, duket se janë dy premtime ku, sidomos kthimi i pronave, Partia Demokratike për një kohë ngeci. Që prej gushtit 2006 deri në gushtin vitit 2007, kur u bën ndryshimet Komitetit në kthimit pronave, ky komitet nuk dha asnjë vendim, zoti Alibeaj. Nuk ishte si t'jepte. Sepse mënyra se si funksionoi, mënyra se si u përzgjodh komiteti i tillë, nuk ishte asnjë lloj varësie të drejtë për drejtë nga ai i cili nga ekzekutivi, që do të thotë nga viti 2006 deri në 2007 kur u mor nga ekzekutivi. Nga viti, jo, kjo s'është e vërtetë. Kushti i vitit 2006 deri në kushti i vitit 2007 nuk ka asnjë vendim këtij komiteti. Të agjencisë atëherë. Të agjencisë. Sepse emri komitet ka qenë të agjencisë. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Muajt e parë të ekzistencës së agjencisë vërtet mos ketë pasur, të themi, edhe vendime, sepse keni parasysh që edhe procedurat ndryshuan. Procedurat u bën më fair, më të pastra, më të qarta. A premtoni që lëvizjet do të jenë më të shpejta në këtë drejtim? Sigurisht. Janë ende me mira kërkesa? Janë me mira kërkesa. Pavarësisht përmirësimit dukshëm. Janë me mira kërkesa, ndoshta do të jenë edhe mira të tjerë, siç ju mund të mendoni për në rastin e hapjes së zgjatjes së afatit të pranimit të kërkesave të reja. Do të jenë, dhe unë besoj kam themi një skem të time, domethënë se si do të mund të bëhen ndryshimet ligjore për të dhënë vendime të qarta
të shpejta, efektive, pa krijuar probleme. Atë kur vi rasti dhe mund ta është thjesht një skemë ligjore për mënyrën se si do të mund të trajtohen. Atëherë, problemi i hipotekave është një problem më i veçantë. Mund t'ju them dhe mund t'ju bëj të themi të ditur që sistemi hipotekor funksionon që nga viti 1994 në Shqipëri. Dhe funksionon në bazë të një ligji. Ligji i cili ka pësuar 2 ose 3 ndryshime deri para ardhjes së Partisë Demokratike në pushtet. Ligji i cili ka filluar të pasurohet me akte normative dhe të ketë dhe ndryshime ligjore në të për ta bërë më efektiv dhe më afër problematikës. Ka vend akoma për të plotësuar rendin normativ. Vetëm në këtë mënyrë dhe atë strukturor, vetëm në këtë mënyrë do të mund të fillojmë të shpresojmë që sistemi i dhënies së shërbimit nga hipotekat të jetë i pacënueshëm nga sistemi gjyqësor. Do të ishte kulmi, themi, i cilësisë së këtij shërbimi vetëm në rastin kur të arrinte një moment që aktet e pronësisë të mos goditeshin në gjykat. Ky do të ishte zgjidhja. Zotë Ministër, cilat janë raportet tuaja me politikanët kryesorë të opozitës? Të opozitës? Atëherë, marrëdhëniet e mia janë krijuar në atë rast kur kam pas mundësi të përballem me ta. Kam vrejtur jo pa kënaqësi që ka pas një lloj ndjenje respekti prej tyre. Gjithmonë në rastet kur unë jam përballur me to, cilat kanë qenë në rastet e proceseve elektorale. Unë kam goxha të njohur dhe miq nga ana e opozitës, të cilët i kam pritur edhe gjatë kohës që kam qenë në funksionin e mëparshëm. I kam pritur, kam dëgjuar problemet e tyre apo dhe të elektoratit të tyre. Dhe besoj i kam shumë miqësore dhe shumë marrëdhënie respekti. Urojt mbeten tilla zakonisht nuk ndodh kështu. Kur dikush bëhet ministër, respekti që ndron deri momentin kur nuk është ministri i forcës tjetër politike. Nëse do ndryshojnë, do të jenë vetëm për shkak të opinionit të ndryshëm të tyre dhe jo nga veprimet e mia. Cila është familja juaj aktualisht? Unë jam i martuar me Arianën, kam 2 fëmijë, Gean 7 vjeç e gjysmë në klasën e 2 dhe Megin 2 vjeç. 2 fëmijë që do t'ju mungosh, besoj, më gjatë tashti pas emërimit ministër. Ju ka munguar që prej 2005-s ju ka munguar. Dhe besoj nuk do të sjellë ndonjë ndryshim, themi. Zotë Alibeaj, është vërtet që ju jeni një praktikant i fesë islame? Ma thoni këtë për shkak të mjekrës? Qoftë edhe për imazhit. Unë besoj në Zot. Nuk jam praktikant i ndonjë religioni apo ndonjë sekti. Besoj në Zot, siç beson themi shumica e shqiptarëve. Lidhja ime ose themi profili im fetar është aq sa ç'është themi e 60-70% të shqiptarëve, të cilët përkatësinë e tyre fetare në rastin më të madh kanë për shkak të një përvoje ose të një familjare, domethënë jo, nuk jam praktikant aty. A keni udhëtuar drejt Mekës për haxhillëk? Po, kam udhëtuar. Në cilin vit? Në vitin 2001. Ka qenë eksperiencë e bukur? Shumë e bukur. Shumë e bukur. Dhe pyetja e fundit, sa dhe si ka ndryshuar emërimi jetën tuaj? Atëherë, nuk ka ndryshuar esencialisht. Nuk ka ndryshuar koha fizike angazhimi. Koha fizike ngelet po e njëjta. Përgjegjësia po ajo. Nuk kujtoj domethënë që të jesh drejtori i një departamenti të tillë, i cili duhet të kontrolloj departament pranë zotit Berisha. Pranë zotit Berisha, i cili duhet të kontrolloj ata njerëz që dikur i ke mbrojtur. Kjo domethënë është vërtet një përgjegjësi dhe delikatesë e madhe. Sigurisht që ka një ndryshim për sa i përket të themi konceptimit të gjërave, se nëse deri dje kam qenë njeriu i cili po themi kritikoja apo qortoja ata që bënin politikë dhe prodhonin një të tillë, sot do më duhet ta bëj unë një të tillë. Dhe besoj do të jem ndonjë subjekti i rasteve të kontrollit. Nuk ndryshon edhe për faktin që gjithmonë ora 8 pa i çerek, mua do më duhet të çoj gocën në shkollë. Dhe të paraqiteni në zyrën e ministrit. Mbas dite të bëj detyrat me të. Dhe çdo shtunë diel, kur ka mundësinë të nxjerr familje për shëtitje. Dhe në ato raste kur do të detyrohemi të diskutojmë problemet e drejtësisë, do jeni i obliguar në një farë mënyre, në kuptimin pozitiv të fjalës, të jeni në studion e emisionit Opinion për të përballur me
po i quaj konkurrentët tuaj të partive opozitare. Më mbetet edhe t'ju falenderoj për këtë intervistë. Jemi prej pothuajse 50 minutash në transmetim të drejt për drejt. Nderuar televizionistë, keni ndjekur këtë intervistë me ministrin e ri të Drejtësisë, zotin Enkelejd Alibeaj, i emëruar disa ditë më parë dhe i dekretuar dhe më pas ka kryer betimin ditën e diel. Zoti ministër, ju falenderoj dhe në emër të televizionistëve, shpresoj që do rishihemi sërish në rastet e ardhshme. Ju falenderoj për intervistën. Pra, natën e mirë, duke i dhënë fund këtij emisioni Opinion Plus, do të rishihemi sërish të hënën e ardhshme në orën 22. Natën e mirë dhe mirupafshim.